Për sa i përket çështjes që lidhet me plotësimin e gjykatës kushtetuese. Sigurisht që plotësimi i gjykatës kushtetuese është ndoshta ndër ato çështjet më delikate dhe më të shumëpritura nga ana jonë. Në mënyrë të veçantë nga ana ime, edhe për vetë faktin që kam qenë pjesë asaj gjykate, jam akoma më tepër interesuar që një orë më parë e gjykatë bëhet. Por natyrisht ne duhet të kemi parasysh edhe disa përcaktimi që ligji ka bërë, ku kërkon një kuorum të nevojshëm për gjykatën e lartë. Dhe është e kuptueshme që ky kuorum që kërkon ligji prej 3/4, pra kërkon 15 gjyqtarë të gjykatës së lartë, të cilët të kenë mundësinë të mblidhen dhe të vendosin për emërimin e 3 gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, të cilat janë pjesë e gjyqësorit. Por, nga ana tjetër ne kemi menduar që paralelisht me formatimin e gjykatës së lartë, të fillojmë dhe të mendojmë hapin e garës. Dhe hapi i garës i ka të dyja elementet brenda, si elementin pozitiv ashtu edhe elementin negativ. Hapi i garës sigurisht i jep shpresë gjykata e kushtetuese do të krijohet, por nga ana tjetër është hapi i garës, është një hapi i garës e cila e bën të pamundur vendimarrjen për shkak të numrit të kufizuar që ka gjykata e lartë. Por duke shpresuar që me ritmin që do të ndjeki Këshilli i Lartë Gjyqësor në emërimin e gjyqtarëve të tjerë, jam besim plot që besoj se mesi vitit tjetër do ta bëj të mundur, do ta bëj të mundur një kuorum të arsyeshëm të gjykatës së lartë për të formatuar, për të emëruar gjyqtarët e gjykatës kushtetuese.